Incizon darsma, the, ja bon be të shkujsh ta incizojsh varrimin komplet, se unë s'un vaj, të ma çujsh, ta fetish në CD në të ma çujsh. Po për të pagesë ta s'o problem. Sa dush pi Amerike të çoj pare, unë veç du të ndjehem si me kanë atje. E ne kie mur kamerën, e në nej si ti incizoj e gratë të qajt, caullat ata i tu përqirë, ato tjerët tu hec andi, këto tjerët të ka. Tu e fejtat në arkivolat babën, tu hip ai në kombi, sa mrojnë të vorret, i shkoj bateria kamerës. Çi do bëjmë shtahi? Një shoq i tha, njani që ka vdek para dy jave, atë procedurën tjetër, varrimit e komun, të incizame. Do të hapat pjesën, boni montazh, ta e në çoja. Ku e dikton ai? Ma e ki. E mur ki e boni montazh, kitat pjesën e ndreqi, ja çoj në Amerikë, a ja çoj paret, ki hunxhët në Amerikë, televizorin e madh, ene ta shof kit procedurën si ka ndodhë. Callët të qajt, gratë të qajt, tu piskllau, hipën tabutit ajo, rabe gjatë, mrojnë të voret, zripin të voret, Babe këtë e ban xhenazën.